Të komunës Gjakovës, që në ata u konë shumë i njoftën, bile disa vjet patën majtë në burg të Serbisë. Një Anton Lekaj, Po kum nisje. Pinqa. Kur e shpjegoj këtë ngjarjen, tha, kem ra me një hartë kasarnës Gjakovës, dëshim tha me shku me gjujt, kon ta kap e kap, me hin Gjakovë mrena me, tha po prej fshatrave tu hec, u kon me cipin, krejt nër 18 vjet në kon, tha djem të ri, Prima që ashtu e shumë të ri në kon. Tha, nuk u tutshim, tha, prej shkijeve, nuk u tutshim, tha, se ata e dishim që qoftë se janë me i punkt që aty, tha, të na prit. Tha, nuk u tutshim, me ta me luftu. Mas shumë të ju tutshim, tha, policisë lokale. E di që i patën bo policë lokal të, tha, se ata as nuk e din, tha, këneli, tha që, nështë me ta me luftu po, tha, nuk të prekshin, po mas në të lajmërojshin ka kemi lëviz. E që kjo është problemi që kur ta ki tonin, Ja, si puna Çaushit. Që ashtu është. Unë të përgëzoj për gjitha këto tekste që i ke shkruar për kontributin që i ke jap. Faleminderit. Masanej doj me knu diçka me lahut. E kemi borxh, na që e kem dy ditë shkollë që thojnë ples, me lanë diçka mrapa. Lumës. E vërtet. Se obligim është. Kur të ka shkollu prindi, e ki obligim ndaj prindi me lanë një pjesë Është historisë. investim i tërë që duhet më u kthy. Që më kthy, që ashtu është. Minimumin bile. Ku gjo me mujt qash libra saj ke lexu qash milion. Me mujt vepra, që ashtu, se po, s'do me thjesht, thonë po. me i shkru, po. Librin e dytë e kam gjysë gati, kum.